Edhe një herë mirë mëngjesit gjithë ju që keni filluar ditën me neve. Jemi në pjesën e dytë të emisionit të mëngjesit për ditë të mbarë. Edhe siç keni pasur rastin të shihni, sot kam vëhequr këtë emision bashkë me Fikret Shatrin, ish basketbollist, trajner basketbolli, adhurues, zuze me thoni flakt, po i çmendur i natyrës, patriot, ish ushtari UÇK-s, që kena me të pa i diskutuar dhe do detaje tjera, po kemi me fol pas pak. Megjithatë, Fikret tashmë është bërë gati për zhvillu intervistën e tij që kam planifikuar me Bekim Shytin. Bekim, mirëmëngjesit dhe mirë se na keni. Mirëmëngjesit, mirë se vije. Mirëmëngjesit Fikret. Mirëmëngjes. Zakonisht në mëngjes takohemi në gërmi, po sot për dallim nga gërmia një ambient shumë ndryshe. Format më ndryshe. Format më i veçantë. Më i veçantë. Me vetë knaci që e kemi Bekimin këtu, besoj që kemi më kalu qasët një asë bashku. Unë po ju dëgjoj juve, se di një feni shumë mirë dhe ju lidhin shumë gjonet për bashkë këta, keni rëfime shumë interesante gjithë të dy, kështu që po ju dëgjoj nga atje, prova e kamerave, dhe pas pak vi këtu, okej? Gjësëse, para se më kalu në temat për cilat unë jam interesu më bisedu me Bekimin, ne jemi njoft, faktikisht, semi njoft, po... Kemi po rrugë për bashkë vitin 88. Në rrëfana dhe në kushte tjarë zakonshme, jo normale. Kru që gjatë bisedis do të ashtjelojmë ku jemi takuar. Okej, vazhdojnë. Beka të herë dhe njëherë thajmë dhe që ke gjithë ko më në bashkë kanë gjithë në këtë bisedë zbashku, ne jemi miqë një kodë gjatë. Falim derit juve. Ka qenë këna që mjë pas në emision, më bisedu për jetën të une, sepse konsideroj që keni që më thonë dhe konsideroj që jeni njëri mjaf karizmatik me të kalurën të une tjarë zakonçme. Falemderit Fikret, fillimisht po të përshëndes për profesionin e rita, është si moderator, se të njafë si garus, të njafë si të basketbolist, njafë si luftar, po të tashu përgzime dhe fejme titullin matri. Ka qenë dhe thotë nga dishmeria mirë vetit, më mftu unë së këmë përtu këtu, kështu që shpesoj të kalemi momentet mira, Bekim interesan rinia jote, ku më vizitu fshatin tënë, këmë vizitu vendinën tane, një vend shumë pitoresk. Si ka qenë rinia jote dhe në moshën 18-vjeçare? A mund është me... Fikret, Kosova është e vogël, kur fillojna me ndakështë me zona, po unë vidë të të nga zona e Ortakollit, që ngërthen qytetet Skenderaj, Mitrovicë dhe Vushtresht, a i trekanshë ato që ne e që e mërtëgullë, fshati është lënë, saksishtë. Vinë nga një familje e madhe, në derin vitin 99 kemi qenë bashkësi familjarë me agjallarë, me vlezër, jemi 7 vlezër, motra. Në shkollën fillore kam përfundu në fshatë, shkollën e mesme në komunën e Vushtrisë, pas ta ju e dini shumë mirë që në vitin 90 umbëllën në shkollat edhe kemi vazhdu shtëpi shkollat, u dy vitet e fundit që i kam përfundu, dhe situatë e tjilë që të gjithë iknim nga Kosova dikush për qështje politike, shumica për raste sociale, unë edhe pse i kam pas kushtet mirë në familje, ma shumë kam ik përshkak se në vitin 88 jam regjistru në gjimnazë shtarak, pas taj nuk kam dasht me shku edhe policia e kishë një identifikim që unë e kam refuzu një thirje dhe nuk ka qenë krejt në regull në atë kohë që të refuzosh thirjet e sistemit dhe nga maltretimet që më zhvillon faqë dhe mishë sahar që u takoja me policin, unë e momentin që ka marrë në diftesën e gjimnazit në vendosë ati ikon Suedi, pa tje vitin 92, akoma pa i mush 18 vjatë, nuk mu pranu azili, edhe vunë emrin tim në gazetat e tyre ditore, që nëse ka mundësi një familje për kujdesje, jo adaptim, po për kujdesje, dhe në atë ko, kishtin faktikisht përparsi familjet Jugoslave me status të zgjedhur në Suedi, që në nënkuptan ju, Jugoslavi kanë qenë të gjithë, për Suedet kemi qenë një komësi faktikisht për shkak të pasaportës. Si është e bekë, më falë që për ndërprej largimin nga vendlindja, si është e rrugëtim, a ka ndë një impresion? Ndëgjo, në atë moshtë, ti po mendoj se si 17 vjeqare gjysmë nuk ke mixed feeling, ke
ndjenjat për zira. Po për familjen ka qenë shumë vështirë, për prind ka qenë shumë vështirë. Më kujtohet, më ka thirrë baba, në odë, më ka kap dy durt, tha, djalë jam, tha, tash po merr një rrugë të vështirë për mua dhe për nanën dhe për gjithë tjerët, po ke vendosë, nuk du me qenë pengese andrave tuja, edhe shpesher më kanë kujtu ato fjallë babës, kanë qenë dhimshme, sigurisht e jo për mu, po për se cilin shqiptar që ka vendosë me ikë për vendlindes vetë në mosha të reja, në vend që ne të edukohemi, të arsimohemi në vendin tonë, të shkollohemi, do të braktisemi vendin tonë për tikë në një vend tjetër të panjohur dhe për një tardhme të panjohur sigurisht. Jo një jetë normale. Pastaj, çka bëtë? Pastaj, kam qëndru në atë familje, shteti sigurisht është për kujtes për shpenzimet, mirë po ata jenë, kanë zhvillu një jetë me mu si kur që një të isha fëmi i tyre gjatë gjithë jetës, jo pëse ishin për kujtesin në time, kam kalu jashtëzakonisht mirë dhe sigurisht që në atë mosh një riu absorbon të mirat këqia, po është një fatë shumë i madhë për mua që unë u takovën e një familje që ishin familje edukuar si gjithë Skandinavia, në veçanti ajo familje që më rasti si mua dhe kështu që ndërkohë unë i vizitova vlezrit që i kisha dy vlezrit në Gjenevë dhe vendosat që të qëndrojnë Gjenevë sepse përsëri në gjeta atë ngrësin e familjes edhe pastaj deri në vitin 98 kam qëndru në Gjenevë. Po, ma mund të nga thuani ku e gjetët forcen, ku e gjetët atë energji dhe guximin të infiltroni si gazetar suedez për të ardhur në Prekaz? Në gjërë në atë kohën e jetoja në Zvicër, kisha status në zgjedhur, u thëtonim poshtë lartë dhe vitin e funit për shkak se babën e kam pasë burgosën politikë, ka pasë shoqënime me këta antarë televizijës popullore të Kosovës dhe kuqëriri e Ismet Kadrive ishte kryetar i LPK-s në Gjenevë. Me qenë saj në atë kohë nuk isha as patent shofer, as automjet, mërë të mu, jo që më shpëtëzante, po në fakt për shkak besimit që kështë në familjen time, në babën e gjithë tjertë, edhe në atë kohë filloj në pëlqeja jo ilegalja e aktiviteteve tyre për Kosovën, kjo në gjandjesit edhe sigurisht gjenit familjare e gjitha këto, dhe kur vijune për festën e vitit të ri në Kosovë, a im lutë që të shkoj me do kështu pyjtje thjeshtë se si po e trajton faktikisht populata këtë levizjen e retashtë që e po e quim ushtria qëllimtare e Kosovës, si po e trajtojmë politika që në atë ku ka qenë vetëm një levizja, se s'ka pas parti, ka qenë levizja demokratike e Kosovës, ose lidhe demokratike e Kosovës, edhe me atë aparat që unë e mora në Gjenevë, e zhvilloja fotografi gjithandej. Zhvilloja fotografi edhe në takime që u zhvilloni në fshatra, merja pjesë me qëllim, kisha një dukje jo të rëndëm, po mëndoj me do flok gjata, me një vathë, që në atë ko, do të nuk ishte kejtë në regull, kështe nuk mos përmeni emra kështu, po njerës nga fshati që i thani në bobës, more, është mirë, me bisedu pak me qunin, se adin, ose po të diferencojmë, ka qena e punet, baba të ti din këj pun të veta, sepse one kisha bisedu me babën edhe i pregoja që nuk është të moda e po du t'i mbaj këto, po thjesht e kam një mision që dua ta përcjell për sëri në Gjenevë të ata miqtë e miqtë që më kanë kërku për qëfar. Dhe qëfar ndodhë ndërko pas taj, unë e vazhdoj të qëndroj edhe në mujnë janar dhe shkurt, dhe kur ndodhë në rasti i Likoshanit të i qërizit përshkak se dajt i kam të Kozhicës, është vetëm në fshati shumë afer, edhe kisha lidhje familjare me atë zonë, une me tentoj të zhvilloj disa fotografi edhe në atë zonë, po nuk arrit dëtë, sepse ndodhë rasti që e dim gjithë që ka ndodhë në Likoshan dhe në Qërez, edhe nuk arrit ty, sepse ishin 3 orë rrugë nga fshati jem që të shkoj në fshati në Qërez, por që nuk vënoj shumë edhe ndodhi. Krismat e para që u zhvillu në Prekaz, janë
prafërsisht mund t'jen 4-5 km nga fshati im dhe në Dëgjanin, ju e dini shumë mirë, vjajrore. Edhe atëherë baba bashkë me një fëmijën tim, kanë marrë armët, kanë fillu të parët, kanë ikë në drejtim të prekazit që të ofrojnë ndihmë, dhe në me atë aparatin tim, bashkë me ta, kam shku që të mundohem të zhvilloj sa do pak ndonjë fakt, ndonjë argument dhe ta përcjell në Gjenevë. Edhe shumë shpejt erë një televizion në suedez, erë një faktikisht një automjet i tipit Land Rover i bardh me mbishkrimin të vë mbi, dhe ata kur fillun flasin suedisht të në ofrova shumë ofër, dhe edhe këtu flet dikush suedisht, ta është koincidencë, rasi, ta është ka mundësi me arë me juve, jenë në shqyqu me zveti ata dhe kam hynë në automjetin e tyre, kam shku në prekaz poshtë, ata i kanë zhvillu... Qëfar dokumenti kishe ti me vetë? Unë kisha një Larson Shyti, dhe mund kisha një dokument të Suedis që kisha akoma me vete që ishën para 6 viteve. Dokument kamuflus? Ishte dokument i imi që në fakt me atë dokument kisha mundësi me identifiku veten, jo bekimi Ashlanit, se për ndryshe, si kur ta dinin, policia të që vinë nga fshati Ashlanit dhe jëmë djali veselit, nuk do të përfundoja shumë mirë. Sigurisht. Kështu që atëherë, unë e kam mendu që për mes atyre shkrepjeve, të atyre fotografive që ka ndodhë në atë lagje, të sensibilizojmë gjithë opinionin ndërkombëtar se çfarë e pa drejtë po ndodhë me një popull, se të vrahen, të vriten dhe më thonë fëmija që dini çfarë moshash kanë qenë, ose të moshuarit mbi 90 vjeç, ose çfarë faj pas kanë baktit për shembull, që të hynë të vrasin e të djegun. Kështu që qëllimi im kryesor ka qenë që me lansimin e atyre fotografive në rrjetet sociale ta kuptojë gjithë bota që kjo Serbia që po shtihet se po vrasin terrorista, në fakt nuk janë këta terrorista, nuk janë ai shfaq fëmia 5 vjeç e 5 muaj nuk u terrorist, ai plaku 60 vjeç e ato baktine nëpër shtallat e tyre, nuk i kanë faj ato Serbisë që janë venin e tyre, e asë në Kosovë që jemi në venin e tyre, në vendindjen tonë, në tonkën tonë, autoktonë. Shumë e vërtet. Pastaj... është një rëfim shumë interesant që unë nuk po muj me najtë atje, po unë kysh pak fikret më falë. Ja të lutëm, krasi. Mirë po, me vetë faktin që e dëgjumë këtë rëfim nga Bikimi, unë kësha pas qef me transmitu dhe të këshikusit një prej atyri momenteve kur këni dhe një intervjis në atë ko, 99-ën, për... Mos më thuaj që e këne gjithë. Po. Në TV Shqiptari, në Televizionën Shqiptarë. Televizionën Shqiptarë, kështu që e shohim atë moment që Bekimi është rëfy për faktin kur ka qenë njërë ndër të parët që ka rritur me si grupë fotografit e masakrës jasharajve. Kështu që të da shohim. Mitrovica, M1, televizioni parë Shqip në rajonin e Mitrovicës. I riu Bekim Shuti, i cili ishte në Drenicë gjatë sulmeve të forcave çetnike serbe, ka rritur të fiksoj me aparatin e tij aspekte të barbarisë serbe mbi popullatën shqiptare të pafajshme në këtë rajon. Le të ndjekim në vim dëshminë e tij. This fourth video M1. Gjatë gjithë kësaj kohë sa kam qenë ato, kam parë masakrat, kam dëgjuar zërat trishtues, sepse fshati prekaz i olt në ndanë, vetëm një fshat në ndanë, është lanë Libovec e prekaz. Dhe në ato ditë, në ditën e parë, dytë, gjithashtu në ditën e tretë, gjatë luftës, dëherë kam jam munduar të hytë në thellë e ma thellë për të dëgjuar, për të munduar me një aparat të tjeshtë, të munduar të merë një dokument, një dokument për ta shëquar edhe botës se që ka përbërëse në mbi populatën e pafajshme shqiptare. Me të vërtet në Drenicë ka ndodhë një luft, një masakër, cilën nuk e kam përjetuar, asë nuk e kam parë ndoshta kur në jetë. Sa i përket moralit poplit, poplit shqiptarë gjithë doherë ka qenë i fortë, edhe ditët e luftës të cilat janë zhvilluar në Drenicë, ka qenë mjasti fortë, është munduar me gjitha forcat të komunikohet për të organizuar diçka një rezistencë të mbrojtur trojet e veta shqiptare.
Të gjithë din për viktimat e shqiptarve, por për viktimat e serbve, për okupatorit serb nuk e din ndoshta as bota, as ne, as kërkush. Por për viktimat e serbit do të tregoj edhe një herë edhe historia, sepse edhe viktimat serbit ka pas pohet edhe është e vërtet se minimumi ka qenë 30, po mund tjetë edhe me tepër se 30. Sepse, qysh në ditën e tretë, prej orës 9 mëngjesit deri në ora 1:15 mes ditës, nuk ka pas shtëna. Dhe serbët, pushtuesi serbë është dezinformuar se gjithë këta që ka kanë qenë, që i kanë brojë trojet e tyre, ju ka hargjuar municioni, ku ta dhjën ju ka hargjuar armjat gjitha. Edhe ata kanë hyrë kamësoria, por kur kanë hyrë kamësoria, ka dështu plani dhe kanë vdekë pushtuesi gjithë ata që ka kanë munduar të hyrën. Se pasaj ka arë tjetërë kamësori të cilët kanë bërë masakra, të cilët kanë vrarë kafshë në për vendet e në tyre, kanë vrarë fëmi, kanë vrarë graje, që ka kanë gjetë për para tyne. Si do të në mësë, kam edhe një dokument për këto komësorin të cilët kanë arë në kam të tretë, grupi dytë është tjala, sepse grupi parë ka qenë pësuesët gjithë të vrarë. Grupi dytë ka arë, por edhe kanë qenë të gjithë të themë të drogerator, sepse që ishë në ditën e vërrimit kemi gjetur ca injekcione. Ato injekcione kanë analizuar mjekë se kanë qenë të mbushra me drogë, dhe të thotë që ata nuk kanë ditur as vetë, nuk e kanë njoft vetë vete në ku ta dhjone se qka kanë bërë në popullën shqiptarë. Behem, qëfar ndryshimi drastik! sa vjetë ti ke pas në atë ku? Shumë mirë, 23. Se kom problem, se ma shkuj ma nuk e kam problem e pol për vite. Ja, he se kem problem. Me gjithë atë... Nuk janë më rëndë si vitet, po si ndihesh. Absolutisht po, dhe na riktheve në ko duke pas shumë freskë memorien, se cili prej neve që kemi qenë Kosovë dhe kemi përjetu luftën. Unë po kom qenë këto në Kosovë, gjatë kohës luftës, s'kom luftu, vish e kom përjetu. Unë e thamë shumë shpesh që e kalura du të në ndihmoj të ndërtojmë të ardhmen, të respektojmë atë, por jo që të ndalojmë me kokë mbrapa dhe të vazhdojmë për para se së mund të hecemi. Ne tash duhet pikrisht për këto viktima që ka ndodhë, për këtë gjak që është derdhë, të punojmë edhe herë më tepër, të zhvillojmë venin tonë, të zhvillojmë ekonomin, sportin, edukimin, drejtsinë, gjitha këto. Fikrit e pak më herët, ne sa zhvilluam një bisedë, ma përmen një fakt që shka rrit me ikë prej burgut, ka këtë sy prej kati tret apo, dhe po ashtu nga futën një emocion, kështu që dhe të kësha pas qefe dhe prejte me ditë si arrit e me i shpëtu filmat, me që më thatë që ekipi i televizionit suedez veç kishte ikë në momentin kur ju keni qenë bashkë aty, kur ke dojtë jashtë s'ka njerëz, si arrit e ti vetë me i shpëtu qësaj situate. Më thonë drejten që në momentin kur nuk e kom pa avtu mjetin e gazetarve, unë e filova me ndryshu në emocionin të më frigu pak, se kam qenë i ri edhe nuk... Kështu që me automatizëm, njëri negativ që unë e kësha zhvillu ma erët veç e kësha fshenë në gjep, pas ta edhe këtë tjetrin që ishte jo i përfundun, unë e zhvilloj fotografi, nuk e di sa, po disa i kam zhvillu, kështu vetëm që përfundoj filmi, sepse në atë në të ko kanë qenë ndryshe fotoaparatat, jo kështu si këtu iPhone-a që i kemi tani, edhe e përfundoj negativin, e marrë edhe faktikisht të dëj marrë i fshehi në mrena në, nuk është në shtakesh me thamë, mbrekte e veshra që i kisha. Dhe në ndërku që ndohet shumë shpejt ajo që u frigova që mund të ndohet, sepse une kisha frigen që mund të mhu paparatin gjatë vrapimit ose hikes, se të diçka se tash nuk e kisha automjetin e sigur që une dal nga lagja. Edhe duke kalu ato afer, kanë qenë në krahën tim disa policë që nuk më kujtohet sa, më kanë thirë në gjuhë sërbokrate, unë ështia edhe pse i kuptoj, ështia që s'po i ndëgjoj edhe s'po i kuptoj, pas taj më ka bërtit pak ma shumë, e i momë që ndëgjanti, edhe unë e këthej kokën, mojta, thamë, urnoni në gjuhë suedeze, a, gjurnalist, kom hirë. Kështë që ndërko, ma merë negatë, e merë, sigurisht më kërkon dokument, edhe dokumentin, fati që s'ka kërku ma tepër në trupin tim, që të gjej edhe negativa, ndoshta, po edhe një dokument tjetër që ku mujtë me pas me veti, edhe të identifikohona që nuk jam a i suedeze, lashën syti, po jam syti e shlanit, edhe, qka është një diçka interesant që duha ta them tash në këtë emision, ndoshta po zgjatet pak, po një obligim moral,
njeriun që e takova, e pash me sytë e mi ato i shtrirë për vdekje që edhe pse u shifke që akoma merë frymë, e kishte një ftyrë këtë gjakosur, edhe të rahur e torturuar, e kishte edhe një fotoaparat për para ftyrës të shkatruar. Unë kuptova që është gazetari huje dhe ajë, dhe thashtë tash do të në gjenë edhe mu kjo, po fatit që mu nuk më gjeti ajo, e murnën aparatin e hapën, është negativin e ri që e kësha futën te, e murnën e hapën edhe atë, ata nuk e dinin që nuk ka fotografi të reja ato, nëse ka pas të shumë pak, edhe hapërin parasyve të mirë. Në mënë, kështë me një rancë që kjo puna jote ta shupo, unë e mendje në kisha të brek të mija që kisha dë negativa musti gjenë ato, dhe që ndërko, në vitin 99, kur Zekeria Cana po e të regon storin e vetë se qëfar i ka ndodhë, kur a i kishte zhvillu fotografi, dhe e këshin ra, e këshin maltretu, dhe të regon se unë isha i shtrirë për vdekin e tokë, policit thrasin e gazetarët huaj, dhe besoj që a i gazetari huaj ka pas fotografi. Si u duk a i gazetari po e pysin moderatorët, dhe të ka qenë i veshën, e kam shqyqutët me bishë syrit majtët, e ka qenë i veshër të të gjithi në teshat të rëpta, e të në qunë të rëpta të lëkures, me do flakë gjata. Dhe pastaj, unë e përshkak një komunikimi që kam pas me bëcën Adem Demaqin, a i kishtë të shoqëri, se zdisha që si të gjej kontaktin shpejt, atër kam shku, banesën e ka pas të parku atje nalë, drejt për drejt më nxesë, se kam taku bëcën Adem, e kemi thirë, edhe me kërkesin me thirë Zekeria Cana, me thonë që qaj gazetari i huaj, që ty po e trajton, është që këpë e kemë shqyti, është lanit ka vështria, e jo gazetari i huaj, besëmni, u që u përqafë, më ka kapë, ju kanë mush sytë latë, që shka mundësi. Kështë që deshta vetëm për rëshkak të asaj ndjenje me ndakit të informatë kështu publike. Kur jemi të këto nxarje, da të thëtë 98-ën, pa di që është Bekimi, ne venim nga Shqipëria bjeshve të Sulbicës, të Trekufinqi, të ufut në Kosovë, të tërgoj këtë rëfim, që të vazhdo në pasaj Bekimi edhe për veprimtarin nushtin të tjarë zakonshme, nushtin shqimtarat Kosovës, dhe sigurisht, duke pas parasysh shumë tema, nuk pëmujmë hala me shtjelu temën e sportit, në rininë e ti dhe sportin sëtë. Gjithësësi, s'keme përfundu emisionin pavis, i kalujmë të rëfimet. Ti kretë për sportin, po ke që pëndërprej, po me thonë drejtën si fmi, gjithë kohën e kam da sport. Në atë ku ju e dini që boksi ka qenë në klubi boksit Kosovës, na i kemi admiru, i kemi dashëru, edhe ku do që kanë shku, ata kanë marë trofej, dhe i vetëmi sport që kemi pas leje nga baba me shqyqu ka qenë boksi, këtu tjerat nuk nga kanë leju shumë. Edhe kështu që une me ato mjetët tona primitive të fshatit të reguloja në thase, reguloja, vetëm të merëm me aktivitet fizik. Shka fotin në ta thase, të rëgana, të rëgana. Ata thase, zhavar, tërshër, grur, gjithë shka i kombinoj, ja i futësha 3-4 thase, bashkë i vendosësha lartë në tra, edhe pas taj munges dorëzave, i shky një maisat, i lëshim durët edhe stërvitëshim. Kur kam shku në Gjenevë, vitin 93 për herë të pare më gjithru në klub boksit, do mund tjetë e pabesushme për shumë njështë, kur kam hy për herë të pare, e kam shqyqu vetën me qëfar uniformë, jem kam pillu me qajtë, kam thonë, kam me qenë kampion, sa rrita mu po kampion, po urreja disa vite. Gjësëse, pe vazhdoj rëfimin, duke vazhdoj rrugën për Kosovë, Bekimi ishte në pjesën e parë të Kolonës, në bashkë me Salilajqin edhe Izbalin, edhe ndëgjohet një shpërthimi fuqishëm, unë isha disa metra ma pas, edhe këta binë mina, në thotë Sali, Isa edhe Bekimi, unë e vrapoj kisha një thikë këtu në brezë, edhe pa ditë që Bekimi ju kom afru, po kom averzjen gjakun, dhe thotë, kështu kom fobi nda i gjakut, fobi e lindur, edhe ishte i gjakosun në Tanaund, edhe ja kom gris pantalonat të dy komve, aq kom arrit, kur i kom thonë janë ka pe mobilizaja kom, se s'po muj ma one, edhe jam këthy me, fillaj me më hub vedia, pasaj ma vone kom mor vesh që jo Bekim shyti, edhe mas një kohë në kohë pasje, dhe thët, jemi eri njoft, faktikisht jemi njoft në momente pashpres,
sepse para kishim kufirin. Jo, kishim ferrin, ndërsa mrapa kishim një lum trembeshëm. A din, kryqe është moment i jashtëzakonshëm, se di bekimin ato momente kur i ka fluturu trupi mbi ato mina, që fandjesie ka qenë. Sekreti e dinat në gjarje, për më shtjelu shumë shkurt, po me një detaj që është më rëndësi, në rrugë natën e parë nuk kemi mujtë me kalu kufirin, për shkak se kur jemi afru afër kufiri, kemi pa dë tenda poshtë, që ne kemi dëshu që janë tenda në fakt kanë qenë dëlumej artificial, dhe ne jemi detyru të kthehemi për shkak se pas kanë vu një pritë serbët edhe po kthehemi. Jemi kthy, ju e dini shumë mirë se çfarë mundësie ka më ushqyn ato bjeshk, që se cilën pjesë ta marrësh Kosovës apo Shqipërisë ke 7-8 rrugë, kam në gjendje normale, jo me ngarkesa që shtohen edhe dorë tjera. Edhe të nesërmen, kur e kemi marrë rrugën, e kemi pasë edhe një përcjellëshe nga Shqipëria për të na tregu rrugën, e shahon e pastaj Salilaj që i zbala gjithë kolona tjetër. Edhe në atë moment që ka shpërthyer raketa ndryshuese për gjithë ushtarak të dinë që është një paralajmërim i fushës minuar, por ne vetëm u kthyem një natë përpara. Kthehemi edhe tash për një raketë ndryshuese, thash o burra, a shkojmë përpara, vdes një dy po shtarmati me shtim Kosovë. Edhe ne kam bërë edhe 7-8 hapa përpara, kam shkel minën me kom. Falum mbi zbola se lilaqe se në ato momente nuk kemi kalu shumë mirë. Unë e ju më plagosë një fati madhë që e këmë pasë antiplumin dhe më ka shpëtu, po për ndryshe që ajo është momenti parë që takonë... Ku janë i trajtu gjatë qasaj periude? Jemi takonë në Spital Tiranës. Trajtu. Faktikisht për herë parë që është ngritë helikopteri për ushtarë të OQK-së, ka qenë ai rast. Unë e këmë pasë një... Jemë kemi qujtë nga telefona satelitor me veti, kur kemi arritë të stanet, e këmë hapë telefonin edhe veç në film a shpjegohet, e hapë telefoni dhe ka vetëm një vijak, e ka veç një bateri telefoni, arri me marë në shajpë mujë në telefon, ka gjenë përgjes në atë konë për mjekësi në Tiranë, edhe vetëm i tregu që ne jemi në Silbic, ku firi piramida Kosovë, Malëzi e Shqipëri, vjen helikopteri, në merë neve, në qonë, une nga duke zbri nga helikopteri, vendosë durët në ftyrë, se i shof mediat, edhe thëmë, mos të më shef nana ime. Kër e thras nanën prej Tiranë mas dyjave, thëtë që shje djallë jam, thash mirë, po që shje kështu me plakë, thash mirë, pse? Thëtë qërë e kithet një puqër, thëtë në balë, thëtë kumpatët, atë ditë, e atëher mu ka dhimës. Edhe ju Fikret keni qeni plagosur, mesë më kam dëgju? Po, 99 në ofenzivin e 12 prillit, kër mu ka vra edhe vlau, do thëtë, në afërsi kemi zhjellu një betej, kemi shumë ju ndimu faktiki shokve në të pjesën e istogut ku e në zhjellu Cersë Lëborsh, gjëndë fshatra atje. Edhe dhe të pej një pjesë e mi është vendos me polici ushtarake për mjë ndimu se kanë qenë luftimet mdhaja. Nërsa aty kemi ra faktikisht në pika tona kanë arritë, se ka qenë katarhure madhe, në pika tona kemi ra në pritë. Në rrëthim të rëzikshëm plifozër të ave serve, edhe aty në afërsin luft të afërt, më kanë gjyët me tromblën, në thotë forcat ushtarake serve, paramilitare, vla mu ka vra, jenë vra dhe pens ushtarë tje. Aty kemi qenë rëzikajt mu vra, po ja që zoti s'ka thonë ashtu, edhe sot ne jetojmë, ata kanë shku në mshim, ata dëshmorë të kombit, po liria ka ardhë si ka ardhë. Ka ardhë si ka ardhë, dhe gjithë sësi, kalon pasojat e veta, se nuk është letë me u rehabilitu pas tila traumave të cilat jo që keni qenë për vijat frontit keni përjetu, por dua ta relativizoj këtë muabet me diqka të bugur, se ato momentet bugrat të cilat tash ju i kujtoni edhe me që takoheni shumë shpesh, më duke gjithdo di takoheni, edhe diqka që ju bashkon është po ashtu një sport që e doni që të dy fort është sporti hiking, natyren, vrapimi, e kështu me radhë. Gjithdo di të bëni vrap bashkë në ngërmja, po? Është interesant, neve në ka njoftë 3 shkronja o që kë, pastaj në ka njeri njoftë 4 shkronja këtëre a. Këtëre a. Më thonë, është një shoqat që tashme për Kosovën është shumë njohur. Këtëre aja është një shoqat që po sensibilizën aktivitetet sportive, aktivitetet ju mbrenë a Kosovë dhe jashtë Kosovë.
edhe për admirim për ata që e kanë kriju nga fillimi, ka edhe në shoqata tjera, grupe tjera, si që është 555 që janë ekstrelerat e të tjera, vazhdojtë që të bohen edhe 10, sepse vetëm është për të mire, për shëndetin e qytetarve, na kemi komunikime, raportet mira me gjithë të, po për shkak ndoshta numrit, dikush ide, dikush të tjetit, për shkak kohes, edhe të kohes, janë kështu në grupe, jo pëse ka nëj paraverzion. E që kështu për shumë një pamja, a Gjeravica? Mu duke njëfshme. Kjo është moja me lartë, dhe më thonë, e Kosovës, 2665 metra. Dhe kam dashtë edhe pse kam shku disa herë në kohë vere, kam dashtë asfidoj vetën në këtë kohë, a qenë nëse zgaboj fundi marsit, edhe si që po e shifni borë. Veç bora pas ka qenë ma e përshtatshme. Musuanko? Ma e përshtashme, bora është gjithë e përshtashme, më paret përgaditja. Bola një bërë që kom përjetu një, cukone përshtashme. Dhe një kësish kam dashë që bashkë me mikun tim ta përqojmë një mesaj gjitha ndej Alpeve të Evropës dhe të botës që dërisa po lavdrohen Austria, Zvicra për Alpët e veta, edhe ne të regojmë që kemi Alpët bukura dhe të njofim e Alpët tona. Ne do t'i rekomendojë gjithë ata që dojnë natyren, dojnë Bjeshkatarin, fillimisht të vizitojnë Alpët shqiptare dhe pastaj tike në Alpët evropiane gjithëj. E jo duke në shumë qka për me të regu për Kosovën, dhe qas jo rëfene shumë dhe turistve të selet vinë këto dhe grupet që ju të heshtë njërë të kuaj. Mua merë dikes, mirë dhete që një moment saktum ju që keni shku s'keni arrit më gjitë maje. Jo. Po keni hum kujtimet bukura sepse nga jo maje nëse shkrep telefon ose aparat, ato jesin fotografi për gjithmonë. Kështu që... Për këtë arsye, po sigurisht keni më pas rrasit më shku prapë dhe të të nxitemi. Në një komët përshtashme, jo me borë. Ja, Bekimi është një pasionant jashtë zakonshëm i sportit, meret me vrapë, shkon fitness, është aktiv, është... Nuk e pëlqesha fort kur adhuron shumë motorin. Motorin, të regona pak bitë. A jërë dhullë në jërë për motorit, se më duke të ska individ që posit motore dhe nuk rëzohet? Ska pas pjesë vitin e kalium. Ka motorista që jënë rëzohet dhe që kanë mërëzu, po që si të rëzohet nuk ka. Vitin e kalium, deshta vetëm për shkakt mundit që e ka dhonë Artania, është prodhim dhe me thanë i tik media. Artania ka zhvillu me drën atë filmim në Gjeravicë që e përshëndes. Esaj për këtë sportit, Fikret, une me kam një thanje të përkësyar nga gjua frenge, se cili jetoj me të menduar i tonë. Të thëtë, edhe të shqyrit, edhe të bërit sport, janë dy elemente themelore për shëndetin edhe jetën tonë. Shpesh thuhet, ne dukemi ashtu si ushqehemi. Nëse nuk respektojmë vetën, me ndoni se do të në respektojë dikush tjetër. Për të respektuar vetën, duhet dim se qëfar aktiviteti po bëjmë dhe qëfar po rëfshqejmë. Une, përshkak se kam emigru shumë i ri, edhe kam emigru moshën matë mirë që njeri mund të absorboj gjërat mira dhe të këqia, po une kam pas fatin që të absorboj gjërat mira, jo pëse s'kemi takue, s'kemi pa edhe dukuri të këqia negative, por njeri ju pas taj vendosë qëfar dojmë vetën e vetë. Dhe vlerësoj që sportin Kosovë përshka këto kupimit, okej, ka qenë me identitet pak matë ngusht, matë afert, dhe s'kemi pas shumë kushte mundësi, edhe sporti ka kërkesat e veta, dhe më thanë shpenzimet e veta, se cili aktivitet që e zhvillojmë, edhe ne që vrapojmë, me ardhë se cilin prej neve më na pas, se sa puma i kemi të shpia, me shku me shqit që ato puma, dikosht e të ne bëj harqin për një avë ditë. Për një mujtë ditë. Dhe kjo vjen si rezultat i asaj që ka ndashtë zotit dhe njerëzit edhe botën a ka ndihmu që ne jemi të lirë dhe pastaj në liri të merimi me gjitha këto. Unë i rekomendoj se cilit qytetar që
ka mundësi mrenda 24 orëve derisa zemra jon rre 24 orë tik tak për neve dhe ne të rrehemi tik tak për zemrën sepse ne ditë na lën e tani nuk e kuj mund të na kujtohet kjo ngjarje. Një thanje që edhi shpesh prej sportistëve dhe njerëzve të cilët kujdesen për veten e vet me ushqim të shëndetshëm dhe me sport kur s'është vonë me fillu. Kështu që ata që s'kan filluar akoma le të nisin edhe të mendojnë sepse. Po ky është mesazhi. Mund të kenë ndryshime pozitive. Gjithë. Kështu që fikret me që minutat po ofrohen, kisha pas qef me Bekimin sa e kemi këtu të flasim edhe për aktivitetin e tanishëm, se ky është edhe një biznesmen. Keni hapur një hidrocentral në kopën të Vushtrës apo? Në fakt, Kosova i ka disa kushtet ashtu që të hyjë edhe plëcoj disa standarde evropiane. Një prej tyre është edhe prodhimi e energjisë të përtrejshme. Dhe që është vitin 2009-2010 kemi zhvillu aktivitete me shok të ndryshëm që ta plëcojmë edhe këtë pjesën si standard duke bërë biznes, njëkosisht për familjen, për vete dhe të plëcojmë edhe standarde për Kosovën, kërshi kërkesave të Evropës. Dhe kemi fillu faktikisht që është vitin 2009, tash Kosova në sekretari shoqatës të energjisë faktikisht prodhon ma shumë se 100 mega, 27 mega ka prodhim me erë në Kamenicë, në Kikë, ka 7 mega pjesa e energji solare dhe pjesa tjetër është kryesisht me hidro, që janë disa hidrocentrale në Kosovë, ka në pjesën gjitha këto lumejt që janë faktikisht të planifikuara në sipas një analize që është bërë vitin 2008 nga një organizatë gjermane, që janë dhënë disa mjete për vlerësimin e kapaciteteve të lumeve të Kosovës në mundësi të shfrytëzimit të prodhimit energjisë në kapacitetet vogla dhe të mesme, sepse Kosova nuk ka shumë ujë që të akumuloj, sikur që është për shembull Norvegjia ose si Shqipëria. Shqipëria ka 96% prodhimit energjisë hidro, e ka me ujë. Dhe kjo mund ka shty në atë kohë që të ofroj shoke miq, të bashkojmë forcat dhe të zhvillojmë këtë pjesë të biznesit. Edhe me thonë drejten investimin në energji është investim për tarmen, jo për tashmen, sepse këthimi investimit është gogjaj gjatë, investimi është gogjaj madhë, duhet shumë investime, ju e dini shumë mirë që sistemet bankare në Kosovë se për zhvilluar një vend, na duhen lek, na duhen pare, e ato pare duhet me marë në bank, bankat në Kosovë nuk i kanë kushtet matë mira që na kemi nevoj, edhe dhash zote që këto të ndryshohen, që t'i letësohen mundësi, për mendoj t'i letësohen kushte investitorve dhe njerëzve me vullnet mirë të bërit biznes Kosovë, se lufta ka përfundu, ne duhet t'a zhvillojmë edhe t'i luftojmë që t'a zhvillojmë këtë vend në fushën ekonomike, t'jemi ekonomikisht fort, kur t'jemi ekonomikisht fort, dhe t'a kem edhe një rinit të edukuar, dhe t'a kem edhe një ushtrimat fort, edhe gjitha këto. A keni shpresa për zhvillimin më të hofshëm saj përket kësaj fushë me cilën një pomerëni? Me thonë drejten, tash së fundi duhet jem i sinqert është një fushat kunder që jam mundu edhe në misione me shpjegu që ndërtimet e kapaciteteve të energjisë repretishme nuk e dëmtojnë natyren, nuk e degratojnë natyren, ato mund duken të vrasht në fillim gjatë punimeve, përshka kësë është vetë natyra e punës, mirë po jenë ato minimumet biologike që jenë përcaktuara me letë që ti nuk kem drejt me i futë në të bacion, dhe pëse mos shfrytëzohet për shembull një rrjedhë dhe lumit 70% dhe 30% të përdoret përsëri për nevojat qytetarëve të pijes ose të ujitjes, po si duket nga njëherë këto po ne mbujnë ojë qëtë që une nuk po du mi ofendu, po nuk e di asë nga financohen ato për interesa se kur du ta përshkruj një sen vetëm ertë, e boj bardhezeja atje se kur që e kam boj ata një farë pjesët lumit atje, e boj të merë, po kur duha ta bëj bukur, e që satë pjesën që ka përfundu hidrocentrali, një pjesë e lumit kalën në tubacion, prodohet energji, punsohen njerës, pagun taksa kompania, dhe kështu ne e ndryshojmë GDP, ne ndryshojmë standardin e venit, e mu shumë atë shporten, e mu shumë atë shporten e qytetarit pak ma shumë, jo mi pave që ashtë të zi. A ka fillu hidrocentrali? Po, kam fillu.
kanë filluar të mban çfarë çfarë largore, janë katër gjeneratorë që prodhojnë energji tani. Në pjesën e në sharrit të Dragashit janë më shumë se 7 gjeneratorë, kështu që unë besoj që nëse shteti ka vlerësuar që mund zhvillohet një biznes, ata duhet edhe ta kontrollojnë gjatë punimit edhe gjatë zhvillimit të punëve, jo me komunikata bombastike që na po e degradojmë, shkatërrojmë natyrën, se nëse kemi luftu për këtë vend, besëm që ata njerëz deri në momentin fundit do të jenë për të ndërtuar edhe akoma. Edhe ju janë një ambientalist, kështu që s'ma domenja që ju këshit fut një punë të tilla. Nashta është një dëshmi me këto aktivitete që zhvillojmë çdo vikend në dishkët. I keni ulumtu mirë. Unë po besoj që kam u rregullu perfekt. Pikrat ata përfundojmë këtë bisedë edhe këtë emision. Apo kje dhe një pytje tjetër për Bekimin? Jo, Bekimi është i kujdesëm në ushqim shumë. është i sofistikum në ushqim. Dere sa bënë sport, duesh edhe pushimin me pas sofistikum. Më interesaj ushqimi, me qka ushqiet Bekimi së është. Me qka e një ditën? Nëse e thamë të vërtetën, atëherë do të penalizohen nga këta që prodhojnë mish, sepse nuk jam shumë mish ngrënës, nuk është që nuk e ha mishin, po nuk jam shumë mish ngrënës, edhe e kam një recet më nxesit që shumica e këtë rase din, mbush një shishe, kështë një litre gjysë, me gjitha pen dhe përime që i kam shtypi. Po e bëj ashtu të shishme në fund se i hudhe dhe hurme, bajulliri, banane, limon, portokal, gjinxher, selin, gjitha këto. Gjdo ditë është e njëjta? Gjdo ditë është e njëjta, me prea shtem vikendi që du të pushoj pak edhe për çështje organizmi, dhe e kam një shprehi që të pakten njëherë në muj dhe të kryosh një farë regulli, agjerimi për pastrimin e organizmit. Më thanë, 28 orëve të muaj. Disiplinuar. Shumë, absolutisht po. Besoj se dhe ju Fikret nuk e lënë keqë, sa i përket disiplinës. Unë në masën e këti, komandës. E thashtë fillim se cili ushqe duke me ashtu si ushqeme, dhe Fikret ju po të regonë se si ushqehet. Gjësësi jemi të kujdeshëm këtë drejtim, ku më filluën pak mishat mi jofërt një pëlqy, sepse pem dhe perimet janë të pazavendësushme. Kështu kalum një mëngjes, mendoj që edhe dita ka më vazhdu në barë me Bekimin, mirëvete fajndejt për mundësin që në e dhatë. Pas shëndet ju, si televizion edhe gjithë stafi. Falimderit shumë, ishte edhe knatësia Joana. Fikret ka mëndu që i këna me bisedu shumë a shumë për sportin, sepse sa harë taku në flasën veç për sportin. Se Fikreti me i full diçka nërë 100 km i duke diqysha i gara. Sa këna me vrapu adin 100 km, asko ma gjata. Unë ngella shumë borë. Është një shpreje vjetër, fjale në djerë fjale, dhe na tani në ndërku u nga të rumë në disa tema që jenë pak ndishme. Edhe që jo shumë shpeshe diskutojmë. Falimderit për ftesën, falimderit moderatorë, falimderit gjithë të lëshusë në kanë ndëgju sot. Na falin se këna ka bu, diku në të qka, se kemë në shpendu. Angela Borç me Fikreti me bisedu akuma për basketbolin, klubin që u të heq me trit, po i kom premtu që kemi me realizu një storja, që kështu që më njëtë të vendi në gjarjes. A ta lem që ashtu? Gjësës. Ma ferë. Okej. Ardri, kishme qenë mirë me mjoftu, kemi mundësi me transmitu top 10 shumë për fund të këti emisioni, jo, vetëm po e që lajmërojmë, duke falendru juve shumë për vëmendjen dhe kohën që ndatë në këtë paradite të këti fillim muaj dhe fillim jave në fakt, sepse hëna është kogja vështirë me mbledhë vetën dhe me startu, po ne kemi startu kogja mirë dhe pse më fillim me vranësira pak sa po u hapëm si moti, nuk e di moti akoma është i vranët, por gjithësi patëm një mëngjes shumë të mirë të besoj. Faleminderit shumë që na keni ndjekur, vazhdoni dhe më tejtë, shoqëroni me programet tjera të televizionit 21 dhe miru pafshim.